Tërmeti me magnitud 5.4 bal të shkallës rriter i registruar në orën 17.35 e shtunës në Bulqiz dhe që tronditit e gjithë Shqiprin për dhe vendet për rreth është shëqeruar me tërmetet e tjera pasuese. Ndër të cilat shënohen dhe dy tërmetet e tjera të rëna gjatë ditës e sotme në qarkun e dursit. Njeri me epicender mes ishmit dhe fshatit budull të krujes. Ky tërmet ka rënë Si pas raportimit të bërë nga Instituti Sizmologik, rrethorës 01.29 minuta. Një tjetër, po me magnitud të ullit, është registruar në orët e parat të mëngjesit në një fshat tjetër të dursit pavarësisht magnitudës së ullët vete 1.5 balë, tërmeti e orës 03.29, dëshmonë se rajoni Dursit vazhdo në të mbetë të ende i prekur nga lëkundit e tokës, që kanë pasur lëkundin e fort 5.1 balë të registruar me datën 4 korrik, që nga rënjë e këti tërmeti, a e shëqeruar me rrëth 932 tërmetet e tjere të rëna brëna muajt i fundit ishte mjafti fort, i registruar pikër ishtë ditën e shtunë me magnitud 5.4 balë të shkallës rritër dhe me piqenër pranë burqizës. Nga tërmeti i fort i burqizës, i sili ra një ditë më parë, janë shkaktuar dëmë të shumëta në banesët e qarku të dibrës. Emergjensat civile raportojnë, për 235 banese të dëmtuara në të gjithë qarkun. Nga këto 35 familje kanë betur në qilë të hapur, për shkak se banesat kanë pësuar dëmtimit shumëta. Si pas sismiologët e institutit të gjioshkenzave, energjis, mjedisi dhe ujt, lëkundit sismike të të vazhdojnë. Ata thonë se si do të ketë pas goditit e tjera, pa përsaktuar do të intensitetin e tyre, dhe nëse do tjenë si a gjirit lartësit e për të burqizës, apo do tjenë me një rritëm më të ullët.